në Durrës, familja Broshka, 4 antar, 1 viktim, familja Gjana, 8 antar, 1 viktim, familja Hajdermate, 4 antar, 1 viktim, familja Lala, 4 antar, 1 viktim, familja Lala, tjetra, 8 antar, 7 viktim, familja Meqja, 5 antar, 1 viktim, familja Misho, 3 antar, 1 viktim, familja Qato, 2 antar, 1 viktim, familja Recepi, 2 antar, 1 viktim, familja Zenelej, 9 antar, 1 viktim, familja Cakoni, këtu kalujmë të manë, 6 antar, 2 viktima, familja Cara, 5 antar, 4 viktima, familja Cara, 2 antar, 1 viktim, familja Cuka, 4 antar, 2 viktima, familja Cupi, 4 antar, 3 viktima, familja Greku, 3 antar, 1 viktim, familja Greku, 3 antar, 2 viktima, familja Ogjalli, 3 antar, 1 viktim, familja Kabili, 4 antar, 1 viktim, familja Lala, 4 antar, 1 viktim. Familja Preci, 3 antar, 1 viktim. Familja Steneci, 3 antar, 1 viktim. Familja Vata, 2 antar, 1 viktim. Familja Vata, 4 antar, 1 viktim. Familja Gega, familja Helios Gegës, viktim të manë. Atere, të gjitha këto, që duhen konsideruar, ju lutem shumë, me një rezervë, 0.1% për emrat e familjeve apo për ndonjë lapsus, sepse mund të ketë ndonjë lapsus në mos përmendjen e ndonjë emri, ashtu siç apo të një numri ashtu siç është saktësisht, sepse këto janë dhënat e zyrës operacionale, po gjithsesi, pra gjithë kush hyn në këtë kategori do të trajtohet në mënyrë të veçantë dhe të gjitha këto familje duhet të hynë në shtëpi të reja urgjent. Urgjent. Ne i kemi gati mundësit për ta. Do të duhet caktuar një person specifik në shtabin e emergjencës në Durrës dhe në shtabin e emergjencës në Tiranë, për pjesën e takon Tiranës, që do të bëj kontaktin me ta për t'ju thënë se ku duan të rrinë. Ne, familjeve të Thumanës, viktimave të Thumanës, jemi gati t'ju ofrojmë me njëherë apartamentin në Tiranë.